Majoranca ka shtyrë miratimin e projekt ligjit të propozuar për disa ndryshime për taksat vendore. Ministri Financave Ridvan Bode ka argumentuar se rritje taksës vendore për pasurinë e paluajtshme që prek qytetarët dhe ajo për infrastrukturën që prek bizneset, janë të nevojshme pasi janë në nivele gati 20 herë më të ulta krahasuar me rajonin. Së pari rritet pesha e tarifave që duhet paguaj ndërtuesit ndaj komuniteteve lokale. Së dyti, taksa e pronës, e cila ka qenë nivele simbolike, ka nevojë që të filloj të konsolidohet si e tillë. Kjo edhe për të bërë më të drejtë një taksë në raport me pasurinë që kanë akumuluar qytetarët. Diskutimet mbi këtë projekt ligji shoqëruan me debate të forta në seancë. Opozita kundërshtoi atë dhe kërkoi që qeveria të mbështesë me më shumë fonde pushtetin lokal dhe jo të kërkoj taksat të tjera prej ti. Një ligj organik për decentralizimin ka parashikuar që qeveria duhet të marrë përsipër studimet e plota dhe të bëjë ndarje të taksave kombëtare në taksa në proporcion me pushtetin vendor për të krijuar atyre burime drejtpërdrejta dhe jo t'i lënë në mëshirë të grandeve konkurruese që në fakt janë grande korruptuese. Pushteti vendor gjatë kësaj periudhe ka ndier peshën e rënd të 1.5 miliard lek nga ulja e taksës në biznesin e vogël, e cila nuk u kompensua me asnjë politikë tjetër fiskale. Thoni do të ndani tatimin e vlerës së shtuar. Ço do të thoni ju ku 90% e vlerës tatimit vlerës shtuar mbi Tiranë dhe Durrës? Ç'do të ndodhi me periferinë e Shqipërisë? Nuk do të ketë ndarje të taksave. E vetmja taksë që nda dhe që kemi rënë dakord është ajo për të cilën ka sens dhe ka funksion pushteti lokal. Taksa e qarkullimit rrugor. Projekt ligji do të rikthehet për diskutime në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave, ku sipas ministrit Bode do të bëhen përpjekje për gjetjen e konsensusit.